Unë të ditës në News 24, në mua në studio është Klajda Gjosha, Lëvizja Socialiste për Integrimi, ish Ministre Integrimit. Zonja Gjosha, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën. Do të nisim bashkë bisedën lidhur me një status që ju keni publikuar pak më parë në llogarinë tuaj në Facebook. Sot pamësërisht tek u mbledh Këshilli i Integrimit Evropian në Kuvend, asgjë e re, asnjë iniciativë konkrete për të ofruar, vetëm gjë që pam është përdorimi i Këshillit për interesa politikë. Si po përdoret Këshilli dhe çfarë vërejtje shkeni, zonja Gjosha? Këshilli është kthyer thjesht në një foltore, ku të gjithë ata që ndodhen aty marrin fjalën, lexojnë një letër, japin disa këshilla politike se si duhet bërë integrimi, se sa mirë do të ishte që të ishte gjithëpërfshirës. Flasin në terma të përgjithshëm, në fakt pa kuptuar se për çfarë është ngritur Këshilli. Që nga emri Këshill, në fakt ai aty ka disa aktorë shumë të rëndësishëm, të shoqërisë civile, të medias, njerëz të biznesit, nuk ka vetëm politikanë. Që do thotë ka ekspert të shumë fushave kryesore në vend, të cilët do duhet të ushtrojnë presion apo të këshillojnë në mënyrën e tyre në shumë sektor të ndryshëm apo për shumë kapitull të ndryshëm qeverinë shqiptare dhe kuvendin e Shqipërisë. Asnjëherë nuk ka ndodhur kjo. Që nga viti 2014, kur është formuar Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian, dhe është për të ardhur keq sepse gjithmonë në çdo mbledhje vazhdojmë të shohim të njëjtën përsëritje. Dhe çfarë ndodh? Flitet për kapituj, kur kapituj nuk ka. A thua se kapitujt në fakt do të ushqenin qytetarët shqiptarë. Procesi i integrimit evropian nuk ka të bëjë vetëm me kapituj. Keq kuptohet, si nga politika, keq kuptohet dhe nga qytetarët. Ndaj dhe bëhet i paprekshëm, bëhet abstrakt si koncept dhe e pa mundur për të kuptuar. Është një proces që ka të bëjë me vlera, është një proces që ka të bëjë me jetën e përditshme të gjithë secilit nga ne, me standardet, me reformim, me demokratizim, me institucione, mënyrën se si i ndërtojmë ne dhe i respektojmë ne institucionet. E gjitha kjo është një diskutim që në fakt do duhet të ndodhte në përditshmërinë e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian. Do doja të shikoja një diskutim pse jo çfarë po ndodh me grupet negociatore. E dini ju kush janë grupet negociatore sot? Janë njerëz politik të ndërtuar, pra janë zëvendës ministra sot në detyrë, ndërkohë që grupet negociatore në fakt do duhet ishin njerëz ekspert, profesionist, të mirëfillt të fushave të tyre, njerëz që do duhet të qëndronin në këto grupe negociatore përgjithmonë, deri në momentin kur Shqipëria të bëhej antare me të drejta dhe me përgjegjësi të plota. Ne sot kemi njerëz politikë që nesër do të largohen nga detyra, do të zëvendësohen me disa të tjerë dhe kjo është një papërgjegjshmëri totale, e cila humbet edhe imazhin që do duhet të krijonte Shqipëria përballë palës evropiane, përveç vendeve antare, por edhe imazhin që ne do të kishim kur ne ulemi në një tryezë për të negociuar me palën europiane. Dhe këto janë diskutime që në fakt do duhet ndodhe në këtë shqill. Dhe asgjë prej tyre nuk ndodh. Kemi vetëm disa fjalime politike dhe këtu mbaron. Kjo është e gjithë shfaqja e ditës. Po, dhe e vetmja zgjidhje, si që thoni ju, është ikja e kësaj qeverie, po çfarë ndodh më pas? Me integrimin, të nuk çfarë garancie u jepet shqiptarëve, ikja e qeverisë në fakt nuk është një zgjidhje që jepet nga opozita. Nuk është thjesht një retorik politike, është zgjidhja që tashmë kërkohet dhe nga pala ndërkombëtare. Janë 15 kushte që janë vendosur Shqipërisë, që në fakt kanë të bëjnë me zgjidhjen dhe me hapjen e ngërçit, me zhbllokimin e procesit integrimit evropian. Në fakt si shihni qasjen e ndërkombëtarëve së fundmi me qeverinë, por jo vetëm. Si e shikoni Shqipërinë në sy të ndërkombëtarëve, por edhe kreun e qeverisë? Mendoj që është për të ardhur keq, që Shqipëria nuk ka më të njëjtin rol dhe nuk është më faktor i rëndësishëm në rajon, ashtu siç ka qenë. Nuk qëndron më besnike e politikës marrëdhënieve me jashtë, ashtu siç ka qëndruar dhe ka qenë gjithmonë e qëndrueshme dhe e vazhdueshme në politikat e saj. Por fatkeqësisht zoti Rama e ka ndryshuar politikën tonë të jashtme ashtu siç i ka interesuar sipas rastit, dhe kjo përbën një precedent shumë të rëndë edhe për vazhdimsinë, kushdo që të vazhdojë në atë detyrë, është e vështirë të rikthesh të gjitha palët bashkë për të vazhduar në një linjë politike të jashtme. Shoh që janë mbyllur dyert nga vende shumë të rëndësishme, duke filluar nga Gjermania, Franca dhe vende tjera, dhe për mua Gjermania ka qenë një nga ato vende që ka qenë aleatja më e mirë e Shqipërisë. Si mbylljen e dyerve, çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që Shqipërisë janë vënë kushte dhe pa plotësuar këto kushte nuk ka më asnjë bisedë, nuk ka më
asnjë tryezë të përbashkët, asnjë komunikim mes palëve. Ne kemi kushtet dhe vendi do duhet të dorëzojë rezultatet në radhë të parë dhe më pas të vazhdojë në marrëdhëniet bilaterale. Ndërkohë në të gjithën këtë janë edhe Shtetet e Bashkuara, faktorja pak e rëndësishëm, por shumë. Vetë deklaratat e ambasadores të Shteteve të Bashkuara, çfarë kanë patur? Unë nuk jam nga ato politikanë që të komunikoj apo të jap mendimin tim mbi atë çka kanë thënë ambasadorët më parë. Mendoj që ata patjetër do të mbrojnë në radhë të parë interesin e vendeve tyre dhe kjo është e pritshme për çdo, besoj unë. Por dhe duke respektuar palën pritse që është pikërisht vendi ku ato punojnë dhe mbajnë detyrën e tyre. Janë deklarata të drejta, sepse flasin për shtetin e drejtë, flasin për një reformë zgjedhore që në fakt i duhet vendit dhe i duhet sipas një marrëveshje e cila u krye dhe u firmos në dyert e rezidencës amerikane apo në shtetin amerikan do ta quaj unë, sepse ajo rezidencë në fakt është shteti janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndaj dhe shumë e rëndësishme që pala jonë që ka shkuar në atë rezidencë dhe ka firmosur atë marrëveshje duhet që ndrojë korrekte. Do duhet i përgjigje tashmë asaj marrëveshje pik për pik, pa ndryshuar asnjë presje të pikërisht të atij formati që është negociuar dhe është firmosur nga të gjitha palët. Kjo nuk po ndodh, e shohim çdo ditë që majoranca po i largohet gjithmonë më shumë asaj marrëveshje dhe kjo do të thotë për palën ndërkombëtare është fyerje. Sepse nga momenti që ata bëhen pjesë për të negociuar, për të ulur palët, për të bërë bashkë, formatojnë apo edhe shkruajnë, madje ndihmojnë në shkrimin e një dokumenti zyrtar siç është ai i firmosurit dhe më pas ka ndryshime të saj, kjo nuk është normale, nuk është serioze. Ndaj dhe unë mendoj që pala shqiptare në sytë ndërkombëtarëve gjithmonë më shumë po humbet pikët e saj dhe imazhin e saj. Se e gjosha flasim pak për listat, që po ndodhë me listat, që Partia Socialiste pretendon se ato janë krejtësisht hapura 100%. Unë nuk e di se si mund quhen të hapura listat që vendosen nga kryetari i partisë me preferencë dhe me një vizë të kuqe. Do të thotë që pjesa kryesore e listave e zgjedhur nga kryetari duket si e paprekshme, sepse për çdo që është poshtë asaj vije të kuqe, do duhet marrë shumatoren e të gjithë votave që do të marri preferenca e kryetarit në mënyrë që të zërë vendin e fundit në listë nga preferencat e kryetarit partisë. Dhe kjo është e pamundur, por është dëfyese për atë që ndodhet poshtë vizës kuqe, që kandidon me emrin e tij, që merr shumë vota, ka pëlqyeshmërinë e qytetarëve shqiptar dhe të mos arrijë të bëhet pjesë e kuvendit të Shqipërisë. Pra në këtë mënyrë apo jo? Është krijuar edhe pakënaqësi për plasje në vetë. Patjetër që krijojnë pakënaqësi dhe nënvlerësojnë votën e qytetarit. Nëse do ta lësh të hapur, atëherë lëri që qytetarët të zgjedhin dhe votat numërohet njësoj për çdo. I pari nuk mund të jetë në kuvend vetëm me 3000 vota dhe i fundit që mund të ketë 20.000 vota të mos i përfaqësoj qytetarët në parlamentin e Shqipërisë. Është e padrejtë. Megjithatë, Partia Socialiste pret propozimet nga ana e opozitës. Mendoj që propozimi është në tryezën e tyre. Hapë listën 100% dhe mos e kufizo në zgjedhjen e kryetarit të partisë në emra që do të vendosen duke vendosur dhe vizën e kuqe. Praktikisht kryetari i ka zgjedhur ata që do të shkojnë të sigurt drejt parlamentit. Është do të jetë shumë e vështirë për këto tjetër të luftojë mbi ta. Ndaj dhe propozimi ynë është të hapet lista 100% dhe pse jo, ne duhet të jemi demokratik brenda partive, sepse që këtu fillon. Partia në fakt është pasqyra e qeverisë së nesërme. Majoranca flet që duhet patur një sistem sa më i drejtë, po punohet që të jetë një sistem i drejtë si asnjëherë më parë, por në të vërtetë do të arrijë ta kemi këtë sistem për zgjedhjet, zgjedhjet po afrojnë, janë vetëm 7 muaj. Unë kam frikë se ne do të kemi sistem të drejtë, sepse çdo gjë që bëhet me shpejtësi, çdo gjë që bëhet me presion, me karshillik apo ndryshime kushtetuese në mënyrë të njëanshme, çojnë drejt zgjedhjeve jo me standardet e duhura dhe duke mos i dhënë qytetarit të drejtën e vet pikërisht në atë ditë zgjedhjesh, ai atë zëka nëpërmjet votës.
Ndaj dhe çdo kush nga ne do duhet jetë shumë i kujdesshëm kur marrim vendime për reformën zgjedhore, mënyrën se si votohet, për të drejtën e qytetarëve shqiptar. Ndaj e druaj pikërisht momentin që shkohet drejt zgjedhjeve për shkak të mënyrës se si po zhvillohet i gjithë debati. Sa po përgatitet dhe si po përgatitet Lëvizja Socialiste për Integrim për zgjedhjet? Përgatitja jonë është e përditshme, nuk ka ndalur ndonjëherë. Nga momenti i parë që Lëvizja Socialiste për Integrim doli në opozitë dhe u bashkua opozitës bashkë me Partinë Demokratike, ne kemi qenë në terren gjatë gjithë kohës, me njerëzit tanë, me antarësinë tonë. Në këto momente, në bazë të statutit, ne shkojmë drejt zgjedhjeve në parti, në çdo qelizë, në çdo organizatë, në çdo qendër votimi, siç kemi ne të ndarë për të pasur personat tonë përgjegjësh, sepse në fund të fundit ne quajmë të një luftë dhe në luftë shkohet me ushtri. Dhe kjo ushtri pikërisht është e gjithë koha që shfrytëzohet për të pasur njerëzit e tu, për të pasur ata që besojnë Televizia Socialiste për Integrim, të programi saj, të parimet e saj, dhe besoj që ne tashmë e kemi ndërtuar këto. Do të shkojmë dhe drejt zgjedhjes së kryetarit të partisë, e cila me statut do duhet të mbyllet brenda ditëve të para të dhjetorit. Ndaj dhe organizimi është jashtëzakonisht shumë i madh, sepse gjithmonë zgjedhja bëhet një antar një votë dhe kjo pikërisht zgjidhet nga antarësia e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Dhe gjusha flasim pak për situatën e pandemis. Ne shohim çdo ditë shifrat larta infektimesh, humbje jete, shifra më e lartë e humbjes së jetës në 24 orë ka qenë në 6, ndërkohë që janë mbi 100 personat që infektuan. Pra, vjen të kemi një situatë shqetësuese, por nga ana tjetër nuk mund të flitet më për një izolim të dytë, për një karantinim të dytë, sepse kjo do të cilte shumë pasoja. Si po menaxhohet tani nga qeveria pjesa e pandemisë? Duket se nuk është se flitet më si më parë, të paktën nga deklaratat e kryeministrit, por ama me nisjen e shkollave apo me nisjen e sezonit ri, gjithçka ka nisur të lëviz. Ju si e shihni menaxhimin në tërësi? Mendoj që është një menaxhim që është lënë në rënje të lirë, fatkeqësisht. Nuk ka më asnjë ndërgjegjësim për të vazhduar qytetarët për të mbajtur maskën, e cila do duhet të ishte me detyrim, jashtë apo brenda, për mendimin tim. Është e rëndësishme që gjithë secili nga ne të kuptojë që do duhet të ruaj tjetrin dhe veten në të njëjtën kohë. Kjo nuk po ndodh. Menaxhimi nëpër spitale është jashtëzakonisht shumë i vështirë sepse dhe kapacitetet tona janë ato që janë. Për të mos vazhduar më tej, për faktin që në Shqipëri si kanë ikur nga vendi qindra dhe mijëra infermierë dhe mjek, të cilët sot do duhet të ishin në dispozicion të spitaleve ku në fakt po punohet për gjithë pacientët që janë të shtruar apo dhe për ndjekjen e atyre që ndiqen nga shtëpia. Është shumë e shtrenjtë sot të kryesh një tampon. Dhe kjo do duhet ishte mbuluar nga qeveria shqiptare, të paktën për atë pjesë të qytetarëve që e kanë të pamundur për ta paguar, pensionistë, qytetarë që sot janë realisht në nivellet më të ulta ekonomike, ka nevojë për këtë lloj ndihme. Përgjigja te 127-a është gjithmonë e njëjta gjë, që ndroni 5 ditë dhe pastaj të shohim, ndërkohë që gjendja e qytetarëve gjithmonë sa vjen dhe përkeqësohet. Ka nevojë për infermierë, të cilët do duhen të dërgohen nëpër shtëpia dhe të ndiqen hap pas hapi këta njerëz që realisht vuajnë dhe e kalojnë keq, sepse ka edhe të rinj që me të vërtetë nuk e ka prekur as rënd pandemia. E gjithë situata jo vetëm sektorin e mjekësisë dhe të shëndetit, por mendoj që është teje të rënd edhe në ekonomi, sepse e ka prekur thellë Shqipërinë. Ato 2 muaj ku ne u mbyllëm, normalisht ne nuk patëm asgjë, asnjë iniciativë për ta bërë biznesin të vazhdonte në punën e tij. Kemi mira biznese që sot janë të mbyllura, që sot jepen me qira, po të dalim nëpër Tiranë do ta shohim kudo që janë qindra dhe mira të tillë, dyqanet janë bosh me qepena. Është një situatë alarmante që kërkon një reflektim konkret, një strategji konkrete për të dalë nga kjo krizë. Nuk është ndim vetëm të paguash një punonjës që punon në biznes për 2 muaj që biznesi ka qenë i mbyllur. Biznesi ka nevojë për më shumë. Ka nevojë për mbështetje financiare, ka nevojë pse jo për një bashkëpunim shumë të thellë mes sektorit bankar, shtetit dhe biznesit, gjë e cila deri më sot nuk e kemi parë të ndodhë. Nisja e shkollave, më tepërse një javë nga nisja e shkollave, një situatë pazakont, përsëri flitet se ndoshta
mund të edhe të rikthehet online në një plan në B, apo në një planet e parashikuara nga Ministria e Arsimit, për situata në shkolla, si paraqitet, si pas jush, a janë marrë masat e duhura, sepse ne po shohim turnet, ka shkolla që shkohet edhe me derna, në 4 turne kemi një sforcim për mësuesit që punojnë jashtë. Nuk mendoj se janë marrë masat dhe nuk shoh ndërgjegjësim për të rinjt. Pra do duhet ishte bërë një fushat shumë e thellë ndërgjegjësimi që dhe ata të kuptojnë rëndësinë. Jo se ata do të preken nga pandemia dhe do të kenë probleme, por çështja është që ata mund të jenë mbartës të virusit dhe kalojnë ato te njerëz të tjerë që realisht kanë probleme kronike. Apo probleme shëndetësore prej kohësh, dhe këtu fillon edhe rreziku. Nuk shoh ato video që ne shohim aq të bukura të treguara nga qeveria se si do të kalojnë nxënësit në shkollë, se si do të mbajnë 2 metra distancë, mua më duket e pamundur që në klasat ku nxënësit ulen dhe janë realisht shumë afër me njëri tjetrin, e pamundur t'i mbash larg edhe komunikimit që ata kanë me njëri tjetrin apo gjatë kohës që bëjnë edukimin fizik, për shembull, ku preket topi gjatë gjithë kohës nga të gjithë bashkë dhe do duhet të luajnë në grup. Pra e shoh një situatë shumë të vështirë. A është zgjidhja online-i? Kjo duhet parë, ndoshta qeveria do duhet kishte ardhur me një strategji më të mirë para se të shkojmë te online-i, sepse çfarë shkakton online-i? Nuk është vetëm problemi i studentëve dhe i nxënësve, aq më tepër ata të fillores, sepse do duhet të kenë dhe prindrit me ta. A ka një zgjidhje qeveria që prindit do duhet të lërë punën më pas për të qëndruar me fëmijën në shtëpi dhe për ta ndjekur? Unë jam një nga ato. Që do duhet që gjatë gjithë kohës paradites, për shkak se djali im është në klasë të parë, do duhet të qëndroj me të, sepse është e pamundur që ai të kryej detyrën vet. Pra, a ka një zgjidhje, a ka një plan B qeveria nëse do të shkojmë drejt online-it? Të gjitha këto janë çështje që duhen diskutuar dhe duhet të parë alternativa ndryshme më pas për të zgjedhur, dhe pse jo, është diçka që duhet diskutuar, nuk kemi të bëjmë me një opozitë që thotë jo për gjithçka apo qeveria e ka bërë gabim për gjithçka. Çështja është kush është zgjidhja më e mirë. Dhe kjo i duhet vendosur qytetarëve. Faleminderit zonja Gjosha. Faleminderit ju. Përsëri do të shkojmë në një hapësirë publicitare.